I tha, ky po ti ku e di, tha. Tha, pasha Allah, tha se unë e dua të fort, edhe ai pa dyshim që më do mu fort, dhe pastaj përmendi fjalën e Zotit, ata që kanë besuar dhe kanë bërë vepra të mira, Allahu mes tyre do të mbjell dashuri. Dhe falenderoj Zotin e Madh i cili e ka fut këtë dashuri mes nesh, e ka fut këtë vllazëri mes nesh. Nus Allahu në Madh Zotin e gjithësisë që të vazhdoj kjo dashuri sa të jemi gjallë. Për Zotin e Madh, nëse ka një mrekulli dhe një shije imani dhe besimi në këtë botë, është pikërisht kjo lloj ndjesie që njeriu ndjen kur takon vllajën e tij që nuk e njeh më përpara, po e ndjen se e don, se ai e don dhe ti e don, subhanallahu. Çfarë mund të jetë kjo gjë tjetër vetëm se një mrekulli e Zotit? Çfarë mund të jetë kjo? Vetëm se mrekulli e Zotit xhella xhelaluhu, si më thon Zoti në këtë botë, her mas here na jep disa sinjale për sinjaleve të xhenetit. Kjo lloj kënaqësie, kjo lloj mirësie, kjo lloj mrekullie që njeriu ndjen kur takon vllajën e tij, i jep atij një lloj qetësie të brendshme, i jep atij subhanallahu diçka që nuk blehet as me parë, as me euro, as me dollar, as me florë, as me asgjë tjetër. Është diçka që nuk e provojnë vetëm se besimtarët. Për këtë arsye thon ulemat dhe dietarët e Islamit, Allahu xhalla xhelalu në Kur'an kur foli për dashurinë për hir të tij dhe kur foli për vllazërinë, nuk e ka urdhëruar Zoti një gjë të tillë. Po si Zoti ka lajmëruar, ka thënë Zoti xhalla xhelalu në surën El-Hujurat, innamal mu'minuna ikhwatun. Besimtarët janë vëllezër. Ka lajmëruar Zoti, ka njoftuar. Nuk ka thënë besimtarët duhet me qenë vëllezër. As nuk ka thënë, "Ej, o besimtar, bëni vëllezër me njëri tjetrin." Jo. Ka thënë besimtarët janë vëllezër. Me të vërtetë besimtarët janë vëllezër. Pra Zoti i Madh kështu e ka bërë. Zoti i Madh kështu e ka sjellë këtë fe dhe këtë besim, që kushdo që bëhet pjesë e tij, duke thënë la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, i Madh i Zot Allahu xhalla xhelaluhu ndaj çdo njeriu që e thot këtë fjalë me sinqeritet, Allahu xhalla xhelaluhu do ta bëj besimtarin që e ka thënë me sinqeritet, ta dojë çdo kënd që e ka thënë këtë fjalë me sinqeritet. Dhe e mira e kësaj dashurie është se nuk njeh kufi, as kohor dhe as toksor. Kufit toksor i ka shuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në haxhin e lamtumirës kur tha ala la fadl li arabin ala ajamin wala li abyadin ala ahmar. Nuk ka në vlerë arabin mbi jo arabin, as jo arabin mbi arabin. Do thonë i shujti kufit e nacionalizmit, e kombëtarizmit e tjerë, sepse kjo fe ka ardhur prej Zotit dhe përderisa ka ardhur prej Zotit, qëndron mbi gjithçka. Ndërsa në Kur'an Zoti i shujti kufit kohor. وَالَّذِينَ جَاءُوا مِنْ بَعْدِهِمْ يَقُولُونَ رَبَّنَا اغْفِرْ لَنَا وَلِإِخْوَانِنَا الَّذِينَ سَبَقُونَا بِالْإِيمَانِ. O Allah, dhe besimtarët që erdhën mbas tyre thanë, o Allah, o Zoti ynë, na fal neve dhe fali vëllezërit tanë besimtarë të cilët kanë jetuar përpara nesh. Për këtë arsye tha pejgamberi sa në hadithin e saktë, kur ti je në tehiyat dhe thuhet tehiyatu lillahi wa salawatu wa tayyibatu assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Kur ti thua assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, pejgamberi sa ka thënë asabat kull abdin mu'minin fi samawati wal ard. Kur ti e thu këtë fjalë, assalamu alayna, bekimet dhe mirësia e Zotit qoftë mbi ne dhe mbi robët e Allahut të mirët, pra që janë me vërtet besimtarëve për mirë, tha pejgamberi sa nuk ka besimtar që të jetë në qiell apo në tokë që mos ta kapi lutja jote kur ti kënon e tehiyatin. Gjithashtu pejgamberi sa tha në një hadith të bukur të mrekullueshëm, men qala Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati al ahya'i minhum al amwat a'tahu Allahu li kulli mu'minin wa mu'mina ajr. Kush lutet, o Allah, o Zoti im, fali besimtarët, ata që janë gjallë për tyre dhe ata që kanë ndruar jetë, për çdo besimtar dhe besimtare që ka parë sipërfaqja e tokës dhe do të shohë, Allahu do të japi një sevap këtij personi. Subhanallah. Të gjithë të janë terma, të gjithë të janë mrekulli të Zotit. Ti bën një lutje për njerëz që nuk e di se kush janë. E Allahu xhalla xhelalu ta shumëzon ty këtë duan tate, e cila duket shumë e thjeshtë. O Allah, kaq. O Allah, fali besimtarët dhe besimtarët ata që janë gjallë për ty në Zot, ata që kanë ndruar jetë. Ti e the këtë, kjo shumëzohet shumëzim
sa besimtar kanë jetuar dhe do të jetojnë. Allahu akbar. Alhamdulillah. Kjo është mirësia e Zotit xhalla xhelalu. Vëllezër të nderuar, kjo ishte si një hyrje që me të vërtetë unë e ndjej dhe më bën që të ndjehem mirë që jam në misin e hoxhës së nderuar, i cili na e mundsoi këtë takim sot me ju. Unë e di që hoxha më do shumë pra në ato fjalët që i tham fillim për mua, mos e merrni fort për bazë, po dashuria nganjëherë kështu të bën me fjalë që të flasësh më shumë ose ta vlerësosh njeriu më shumë se sa duhet. Unë jam njësoj si hoxhallarët që janë këtu, edhe jemi kolegë bashkë me njëri tjetrin, kemi mësuar bashkë me njëri tjetrin, edhe nuk është se dikush është më lart se njëri tjetri, përkundrazi unë përfitoj prej të dy hoxhallarëve që janë këtu prezant, prej dijes tyre, prej devotshmërisë tyre, prej edukatës tyre, gjë që e bën njeriu më të vërtet të ngrihet lart mbi të tjerët, se nuk është ajo që e ngren njeriu mbi të tjerët thjesht çfarë ka memorizuar apo informacioni, pa ajo që e ngren njeriu është devotshmëria, përkushtimi ndaj Zotit, edukata dhe modestia, dhe këto janë gjëra të cilat nuk i mungojnë të dy hoxhallarëve të cilët na respektuan sot, veçanërisht hoxhës së xhamis, Zoti e shpërbleft me të mirë. Unë desha që ndaj me ju një temë e cila ka të bëjë me pastrimin. Do thotë njëri pas ardhoshe prej Tiranës me të na tregu si merret abdesi dhe bëhet pastrimi. Jo, unë kam për qëllim një pastrim tjetër. Pastrimin që Allahu xhallal xhelalu i bën robit të tij. Allahu xhallal xhelalu xhenetin e ka quajtur vendi i dëlirë, vendi i dëlirë, vendi i pastër, vendi i bekuar. Xheneti është ardu tayyibin, vendi streha e njerëzve të përsosur, vendi i njerëzve të dëlirë. Xheneti është quajtur në Kur'an Darus Salam, vendi i përsosmërisë absolute, vendi ku çdo gjë është e përkryer dhe e përsosur. Mirë, po xheneti ka vetëm një problem, o vëllezër. Xheneti nuk i pranon njerëzit vetëm se si vetja e vet. Për këtë arsye dhe Allahu xhalla xhelaluhu e përgatit robin e tij në mënyrë që kur të shkojnë në xhenet të jetë i denjë për të futur në xhenet. Hatta idha ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin. Kur të merren banorët e xhenetit për në xhenet dhe të hapen dyert e xhenetit për ta, me lajket i presin në dyert e xhenetit dhe ju thonë selamun aleikum, bekimet, mirësit, paqja dhe mëshira e Allahut të qoftë mbi ju. Tibtum, keni bërë mirë, jeni sjellë mirë, jeni të mirë, jeni përsos, jeni dëlirësuar, fadkhuluha khalidin, futuni në xhenet përjetësisht. Allahu na boft të gjithëve neve dhe këdo që ne kemi në zemër dhe na dhimbset për atyre njerëzve që do ta dëgjojnë këtë fjalë për me lajkeve. Amin. Kështu që xheneti është vend i përkryer, vend i pastër, vend i mirë, vend i dëlir. E xheneti nuk pranon brenda vetvetes tij vetëm se njerëz të këtill. Tani lind pyetja, a jemi ne të këtill apo jo? Gjithsecili që e njeh mirë veten e vet, kur nuk mund të vlerësojë veten e tij. Përkundrazi, ai që e njeh mirë veten e vet, e din që ka shumë ku ta nisi më përpara. Për këtë arsye pejgamberi i Zotit dhe i dashuri i Allahut, që o vëllezër të nderuar dhe motra të nderuar, nuk ka njeri mbi sipërfaqen e tokës të ketë qenë më i përkushtuar ndaj Zotit, më adhurues i Zotit, më i dëlir, më i pastër dhe më i mirë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Nuk ka, as nuk do të ketë. Megjithatë, çfarë tha? La yadkhula ahadukumul jannata bi'amalihi. Asnjëri s'ka për të futur në xhenet
për shkak të asaj që ka punuar ai, thjesht për punë të veta. Qalu wala anta ya Rasulullah. Than, as ti o pejgamberi i Zotit? Qala wala ana. Tha as unë jo. Illa an yataghammadani Allahu bi rahmatin minhu wa fadl. Vetëm se mëshira e Allahut do të më kaploj. Mëshira e Allahut do të më mbuloj e do të jem prej banorëve të xhenetit. O vllajim, nëse pejgamberi sa sem thotë nuk do të futem në xhenet për punët e mia, që si ishin punët e ati, si ishin veprat e tij, si ishte përkushtimi i tij ndaj Zotit, si ishin lotët e tij namazin në natës, sallallahu alaihi wasallam, si ishte agjërimi i tij, si ishte dhikri i tij për Allahun. Asnjë lloj harami, asnjë lloj problemi në jetën e vet, vetëm se mirësi ka rrezatuar sallallahu alaihi wasallam. Megjithatë thotë jo unë se kam bërë diçka. Për këtë arsye në një rast tjetër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Law anna ahadukum min yawmi wulida kharra ala wajhi sajidan ma ila an yamut wa fi riwayatin ila yawm al-qiyamah ma adda haqq Allah azza wa jall." Sikur në njëri prej njerëzve t'i binte Allahut në sejdë, qysh në momentin që ka lind dhe derisa të vdes pa bërë asgjë, vetëm sejdë, nuk do ta kishte shlyer detyrimin, hakun që i ka dhënë Allahu xhalla xhelaluhu mirësi dhe begati në këtë botë. Për këtë arsye thotë Zoti: "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Nëse një do të donte të numëronte mirësitë e Zotit, s'do të arrinte të numëronte, jo më ta falënderonte Allahun xhalla xhelaluhu për mirësitë dhe begatitë e tij. Mirëpo Allah është i mëshirshëm me robët e tij, i dashur me robët e tij, i dhimbshëm me robët e tij, ka kërkuar prej nesh çfarë? Themi elhamdulillah. Ti po the elhamdulillah, e ka falëndruar Allahun për gjithçka. Për këtë arsye tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam: "Walhamdulillah tamla'u ma bayna as-sama'i wal-ard." Kur ti thua elhamdulillah, fjala jote elhamdulillah e mbush me mirësi çfarë ndodhet mes qiellit dhe tokës. Po ti mos harro se kur ti thua elhamdulillah, kush të inspiron ty dhe ta çon në mend që ti ta thush elhamdulillah? Kush ta lëviz ti gjuhën për të thonë elhamdulillah? Për këtë arsye kur njëri prej pejgamberëve të Zotit tregohet në për librat e hershëm, kur njëri prej pejgamberëve të Zotit e kapi këtë situatë, tha: "O Zoti im, për gjitha mirësitë dhe begatitë tua që ti më ke dhënë, si mund të falenderoj ty?" Tha: "Nuk dua prej teje vetëm se të më thush elhamdulillah." Tha: "O Zot, po të thash elhamdulillah, do të thonë se e kam kry." Tha: "O robi im, o i dashur im, o i dërguar im, po të thuash elhamdulillah e ke kry." Tha: "O Zoti im, po për elhamdulillah si të falenderoj?" Se edhe kur them elhamdulillah, prapë edhe kjo është prej teje. Elhamdulillah. Tha: "O robi im, po the elhamdulillah e ke kry edhe për elhamdulillah." Po the elhamdulillah, edhe elhamdulillah e ke falendruar me fjalën tate, elhamdulillah. Kështu që Allahu është i mirë, i dashur, i dhimbshur dhe na do shumë. Atëherë kemi njeriu, ky që jemi unë edhe ti bashkë. Kemi xhenetin, ky që është ai që e ka përmend Zoti në Kur'an si është dhe kush do të futet në të. Dhe kemi Zotin e Madh i cili na ka krijuar neve dhe xhenetin. Dhe më pas vjen njeriu në jetë në kësaj bote për të bërë rrugën për në xhenet. Që do më thonë, njeriu nuk mund futet në xhenet pa kaluar ku? Në atë që quhet hayatud dunya, jeta e kësaj bote. Rruga për në xhenet e ka emrin hayatud dunya, jeta e kësaj bote. Dynjaja. Dhe këtu vjen dhe tema ime për mësimin e sotëm. Allahu xhalla xhelaluhu, duke qenë se xhenetin e ka krijuar për robët e tij të dashur, e duke qenë se ne nuk jemi aq korrekt sa që jemi kur majmë ligjërat apo kur flasim, po kur vjen në realitet e më na kontrollu, na gjen se kemi probleme e halle, e siklete, e ku digjon e tjerë e tjerë. Nuk e them këtë për modesti, nuk është kjo shenjë modestie. Ky është realiteti i jetës tonë. Realiteti i jetës tonë është se ne në teori jemi mashallah, por kur vjen puna në prakticitet, kur vjen puna në jetësim të asaj që dim, këtu ngec njeriu. Dhe faktikisht sprova e njeriu ku është? Sprova e njeriu është në atë që vepron, në atë që flet, dhe nuk është sprova e njeriu në njohuri shkencore. Pra ti je i sigurt se s'ka për të pyetur Allahu xhallal xhelalu njeriu në botën tjetër ma thuaj çik Sahihun e Buhariut.
S'ka pyetje në botën tjetër, a e ke mësuar Sahihun e Buhariut për mendsh. S'ka vallahi billahi për Zotin, që s'ka zot tjetër përveç ti. Nuk ka për ta pyet njëri Allahun, nuk ka për ta pyet Allahu njëri ditën e gjykimit a e ke mësuar Kur'anin. A e ke mësuar Buhariun apo Muslimin apo Tirmidhin apo Nesaiun apo Ibn Majhen apo Musnedin Imam Ahmed ibn Hanbelit apo etj etj. S'ka për të pyet Zotin njëri. Zoti i madh ty ka për të pyet për atë që ke ditë sa e ke zbatuar një jetë. Kjo është pyetja. Dhe kjo është prova jonë faktikisht. E duke qenë se ne jemi muqassirin, nuk ka dyshim. Thumma awrathna al-kitaba alladhina istafayna min ibadina, faminhum muqtasid, wa minhum zalimun li nafsihi, wa minhum sabiqun bil khairat. Zoti i madh tha njerëzit që morën Kur'anin si libër të tyre në jetë, Allahu xhalla xhelalu i ndau në 3 grupe. Një grup janë ata të cilët kanë dalë barazim, muqtasid, kanë rujt ekuilibrin. Kush quhet njeriu që ka rujt ekuilibrin? Çfarë ka thonë Zoti duhet më bë, e ka bë, dhe çfarë ka thonë Zoti s'duhet më bë, s'ka ka bë. Ky quhet ruajtësi i ekuilibrit. Ka kështu në mesin tonë? Inshallah ka. Wa minhum zalimun li nafsi. E prej tyre kishte ata që i kanë bërë shumë padrejtësi vetëve të tyre, edhe unë them që këta janë me shumicë. Wa minhum sabiqun bil khairat bi idhnillah. E ka prej tyre që me të vërtet ecën shumë përpara dhe garuan dhe të dyja grupet i lanë mrapa. Mund të ketë në mesin tonë të tillë, mund të ketë. Allahu ala, mund të ketë. A dhe shumica e njerëzve janë ku tek ata që i kanë bërë zullum dhe padrejtësi vetëve të tyre. Zullum dhe padrejtësi do të thotë nuk je i pastër. Për këtë është tema e cila ishte pastrimi. Për këtë pastrim do të flasim sot. Për këtë pastrim. Si të pastrojmë vetët tona nga zullumi i gjunafeve, i mangësive tona në ato gjona që Zoti ka urdhëruar, apo i zellit ton në ato gjona që Zoti ka ndaluar. Njeriu është i çuditshëm. Ose bëhet shumë i zellshëm në ato që Zoti ka ndaluar dhe shumë aktiv, ose bëhet shumë pasiv në ato gjona që Zoti më ka urdhëruar. E të dyja janë problem. Faktikisht njeriu duhet të ishte aktiv dhe i zellshëm në ato që Zoti ka urdhëruar, e duhet të ishte aktiv dhe duhet të ishte pasiv dhe i larguar nga ato gjëra që Zoti më ka ndaluar. Mirë, po do të thotë në njëri, kjo jetë kështu është dhe ka provat e veta, nuk është e lehtë ta marrësh fen, a nuk ka thënë pejgamberi alayhis salatu wasalam se do të vinë një kohë që njeriu që e marr fen është njësoj si njeriu që marr prushin në dorë? Po, është e vërtetë. A nuk ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që do të vinë një kohë që njeriu i cili e marr fen dhe e ngjall sunetin tim do të ketë shpërblimin e 50 sahabeve? Thanë pejgamberi i Zotit, 50 sahabe apo 50 prej tyre? Tha, jo, tha sa 50 për jush. Për sahabëve. Po i thanë, po pse o pejgamberi i Zotit, këta njerëz do të kenë shpërblim kaq të madh? Tha pejgamberi sa se sprova do t'i kenë më të mëdha e para, dhe e dyta nuk e kanë parë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Se ju që më shifni, keni një shtytës më shumë për të qenë më korrekt. Ndërsa ata që i mbajnë fesë dhe e mbajnë fen dhe i rinë fesë korrekt, në një kohë kur nuk e kanë parë pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, thjesht kanë gjuhë që ka qenë pejgamberi, ka jetuar pejgamberi, ka zbrit Kur'ani, kështu ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Gjitha këto quhen ghaib. Që këtë gjë sahabët nuk e kanë pas ghaib. Ghaib, çfarë do të thotë? E fsheh. Sahabët besimin në pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, besimin në Kur'anin, besimin në traditën e pejgamberit nuk e kanë pas ghaib, kanë përjetuar, kanë nejt, kanë hëngur, kanë pije, kanë taku. Ndërsa ne kemi gjithë ghaib. Jo vetëm që është ghaib, po jemi në një kohë ku dia është dobësu. Jo vetëm që dia është dobësu, po sprovat, sikletet, hallet janë shtu. Jo vetëm kaq, po vendi ynë si Shqipënia ka edhe një problem tjetër plus ti problemi që është mbar botror që ne kemi kaluar një sistem i cili më i miri në atë kohë kush ishte? Ai njeri që për shembull majte Amazonin në çeftas ose bojte netët e mira, kaq, ai që tregonte sikur është notë e mirë, do të thonë se ishte mashallah në fe. Kaq kishte ngel prej fesë. E Allahu xhalla xhelalu e rujti, e Allahu xhalla xhelalu e ringjalli dhe e ktheu edhe një herë këtë fe. Vetëm një pyetje do t'i bësh unë për shembull moshës vjetër. Do t'i thosha në vitin 1985, kur kaloi për në xhehenem ai që mante pushtetin në këtë vend. A mendonte në njëri për jush se kjo xhami do të mbushej kështu siç është mbush sot?
apo xhamiat e Shqipërisë do të musheshin siç janë mush sot, kujt i shkon të ndërmend? Këtë fe ka zbrit Allahu xhalla xhelalu. E Allahu ka marrë përsipër që ta ngrejë dhe do ta mbajë. Ai ka marrë përsipër këtë punë. Nuk është punë njerëzish kjo punë. Nuk është punë njerëzish, është punë e Zotit xhalla xhelalu. Prandaj ti bëj çfarë duhet bësh ti. Se Zoti i ka rregulluar punët, i ka planifikuar punët, i ka drejtuar dhe orientuar punët. Wallahu mutimmu nurihi walau kariha al-kafirun. Allahu do ta çojë në vend dritën e tij, edhe nëse jo besimtarët nuk duan. Kush po pyet jo besimtarët? Zoti don që drita e tij të shkojë. Inna Allaha qad zawa liya al-ard. Allahu mashtriu tokën. Faraitu mashariqaha wa magharibaha. E pash lindjen dhe perëndimin e saj. Fa alladhi nafsu Muhammedin bi yadihi, pasha Zotin i cili ka ndorë shpirtin e Muhamedit, la yablughanna hadha ad-din ma balagha al-layl wan-nahar. Pasha Allahun i cili ka ndorë shpirtin e Muhamedit, kjo fe do të shkojë ku arrin nata dhe dita. Allahu Akbar, alhamdulillah. Atëherë ky është njeriu. Dhe këtu është xheneti. Dhe që me kalu njeriu për në xhenet duhet kaloj një rrugë e cila ka emrin hayatu dunya, jeta e kësaj bote. Me bë jeta e kësaj bote të leka me ne të pastër shumë. Pse? Jeta e kësaj bote ka dy probleme të mëdha brenda. Një, ka problemin e dyshimeve, fiksimeve, cilat her mas herë ngjallen, cilat her mas herë fillojnë të funksionojnë, dhe ka një problem tjetër të barabartë me të jeta e kësaj bote që është tundimi. Për këtë arsye, nëse dikush e kalon klasën tek bota e dyshimeve, iluzioneve, ngacmimeve mendore dhe fiksimeve, mund të ngeli në klasën e kujt? E tundimeve, epshit, sprovave. Ose nëse dikush e kalon klasën tek tundimet, pra nuk ka problema me haramet dhe gjëra të tjera, ngel ke klasa e kujt? Ke niveli i dytë, që është niveli i dyshimeve, iluzioneve të tjera. Kështu që njeriu në këtë botë është në sprovë. E duke qenë se jeta e kësaj bote i ka këto të dyja të ngërthyera bashkë, njeriu o bëhet piske e para ose bëhet piske e dyta. Mirë, problemi i xhenetit kush ishte? Problemi i xhenetit është se xheneti do të pastër. Për këtë arsye kanë thonë Allahu xhalla xhelaluhu e pastron robin e tij në jetën e kësaj bote, ose e pastron robin e tij në jetën e barzahut, ose e pastron robin e tij në ditën e gjykimit, ose e pastron robin e tij, Zot na ruaj e mos na bëj për këtyre njerëzve në xhehenem. Atëherë le të shohim se si Allahu xhalla xhelaluhu na pastron neve dhe na përgatit që me qenë xhenetli dhe me meritu xhenetin e Zotit para se me provu atë pikën e fundit fare. 1. Allahu xhalla xhelaluhu neve na pastron me adhurimet që i bëjmë Allahu xhalla xhelaluhu. Çdo adhurim që bën muslimani në këtë botë përkthehet pastrim për gjunafet e tij. Çdo adhurim. Kur ti merr abdes, bashkë me abdesin bien kush? Gjunafet e njeriu. Derisa ti bin gjunafet që ka bë me durët, gjunafet që ka bë me fytyrën, gjunafet që ka bë me syt, gjunafet që kanë bë me veshët, gjunafet që ka bë me komet i bin me abdesin. Kur robi fal namaz, thot pejgamberi sa në hadithin e saktë. Në momentin që njeriu fal namaz, tudau lahu ma'asihi ala katifaihi. Në momentin që njeriu fal namaz, theti Allahu Akbar, vin gjunafet tuaja dhe ti vën Allahu më shpatlla. Kur bjer robi në ruku, bjer një pjesë e tyne. Kur bjer robi në sejdë, bjer pjesa tjetër. Kur çohet nga sejdja, bjer pjesa tjetër. Kur bjen në sejdë, bjer pjesa tjetër. Kur çohet në kom, bjer pjesa tjetër. Kur bjer prapë në ruku, e kështu me radhë derisa tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur t'japi robin selam, i kanë ra gjitha gjunafet nga shpatullat e tij. Për këtë arsye një prej urtësive që njeriu thot selam në fund të namazit është se është i pastër.
Si tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, tahtarikuna, fa idha sallaytum adh-dhuhr, ju tha digjeni gjunahe dhe digjeni gjunahe, dhe kur e falni namazin e drekës, pastroheni. Pastaj të njëjtën gjë e tha, digjeni gjunahe dhe kur e falni ikindin pastroheni. Digjeni gjunahe dhe kur e falni akshamin pastroheni. Digjeni gjunahe dhe kur e falni yacin pastroheni. Digjeni gjunahe dhe kur e falni sabahun pastroheni. Allahu akbar. Alhamdulillah. Kur t'ja agjeron Ramazanin, çfarë thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për Ramazanin? Men sama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ai njeri që agjeron Ramazanin me besimin e madh tek Allahu xhalla xhelaluhu dhe duke shpresuar atë shpërblim që ka njoftuar Zoti nëpërmjet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, se çfarë shpërblimi ka Ramazani, Allahu do t'ia fali të gjitha gjunahet që ka bërë më herët. Falja e gjumas, el-gjumuatu ila el-salawatu al-khams, wal-gjumuatu ila el-gjumua, wa Ramadan ila Ramadan, wal-umratu ila el-umra mukaffiratun lima bejnahunne, idha jtunibat il-kebair. Kur ti e fal gjuman, gjumaja në gjuma i fshin gjuna që ke botin mes pyne. Ramazanin Ramazan i fshin gjuna që ti ke bo mes pyne. Umra në umra i fshin gjuna që ti ke bo mes pyne. E jo mo me fol për haqin, men haqja, falem jerfuth, walem jefsuk, raja'a min dhunubihi ke yawma waladathu ummu. Kur e bën haxhin, duke përmbajtur rregullave të haxhit, duke i harameve gjatë haxhit, do të kthehet nga haxhi i tij si dita që e ka lindur nëna e tij. Domethënë se haxhi jo vetëm gjunafet e vogla që ti hek namazi, abdesi, e xumaja, e agjërimi, pa haxhi të fshin nga të gjitha. Allahu akbar. Raja'a min dhunubihi ke yawmi waladathu ummu. Do të kthehet nga haxhi i tij si dita që e ka lindur nëna e tij. Allahu akbar. Kështu që çdo adhurim, leximi i Kuranit është fshirje e gjunahesh. Dhikri që ti bën dhikr Allahut subhanallahu alhamdulillah, jo nga i dhikri hu. Jo nga i dhikri të kërcyja të sjell vërdall. Jo, ai nuk është dhikri i Muhamedit alayhi salatu wasalam. Dhikri i Muhamedit është wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa duna al-jahri min al-qawl. Innehu la yuhibbu al-mu'tadin. Në surën Al-A'raf thot Zoti, o Muhammed, përmende Allahun Zotin tënd në veten tënde, pa e ngritur zërin, pa e tepru, se Allahu nuk i don ata që e ngrenë zërin kur bëjnë dhikr. Kështu thot Zoti në Kur'an. Nëse dikush na sjell argumentet na sjelli. Jo, po Zoti ka thënë në Kur'an, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan. Se Zoti ka thënë në Kur'an, ata që e përmendin Allahun në komë dhe ul. E çfarë do të thonë kjo? Pejgamberi sa se e ka kuptuar këtë jetë kuranor. Ai ka marrë në një herë pejgamberi sa se sahabët e tij me usjell vërdalle, me ule, me uçue, me utun, se ka bërë këtë punë. Pasha Allahu që nuk ka zot tjetër përveç tij. Një rrugë që nuk e ka shkel Muhamedi alayhi salatu wasalam nuk çon tek Allahu xhalla xhelalu. Një rrugë që nuk ka shkelur me këmbët e tij mbi të Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk të çon tek Allahu. Për këtë të jemi të qetë dhe të jemi të sigurt. Kjo është feja e Zotit xhalla xhelalu. E mos u ngatroni, e mos u hutoni nga fjalët dhe argumentat, o vëllezër të nderuar. Nuk ka mbartës bidati që mos të ketë argument për bidatin e tij. Nuk ka, s'ndodh kurrë. Çdo njeri që e sjell një bidat e ka një argument. Se po mos kishte asnjë lloj argumentit, ai do dilte huq fare. Mirë, pa argumentat e bidatçive janë argumentat të përgjithshme. Ndërsa adhurimi i Zotit ka nevojë për argument preciz, specifik. Nuk mund të sjellësh ti për adhurimin e Zotit argumentat përgjithshme. Sa atëherë çfarë do ta dallonte fenë e vërtet nga gojdhënat, nga legjendat, nga prallat. Argumenti specifik për Zotin. Ti nuk mund të më sjellësh mua si argument diçka të përgjithshme. Ka thënë Allahu për mendjen e Allahut. E po pastaj këtë ajet, a e ka kuptuar Muhamedi alayhis salam apo jo? Po e ka kuptuar. Shumë mirë, me që e ka kuptuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, më sill një argument nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, i cili ajetin e Kuranit, i cili thot për mendjen e Allahut, e bonte me huhu, apo me rrotullim, apo të ira dajres, apo të ira defit. Më thuaj një argument që shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam kështu e kanë kuptuar këtë ajet kuranor. Më thuaj një argument që Ebu Hanifja, apo Shafiu, apo Maliku, apo Imam Ahmed ibn Hanbali e kanë kuptuar kështu ajetin kuranor.
E nëse këto të gjithë se pasën kuptu kështu ajetin kuranor, vjen ti mu në shekullin e 15 të hijretit, në vitin 2016 apo 2015 dhe më thuaj që kështu është më e mira sepse ja më zotin faleminderit. Nuk kam nevojë. Elhamdulillah. Çdo adhurim që bën njeriu në këtë botë, çdo adhurim i fshin robrit gjunahe. Çfarë do lloj adhurimi që bën njeriu, ama të jetë adhurim. Dhe kur quhet adhurimi, atëherë kur ka dy gjëra mrena. Një, është i sinqert për hir të Allahut, dy, bëhet siç e ka bërë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Dy, po flasim për çfarë? Po flasim për pastrimin. Si e pastron Allahu robën e tij në këtë botë. Një, me çdo lloj adhurimi që bën njeriu në këtë botë, Zoti vetëm se i fshin atij gjunat. Po do thotë njëri anë nga funi apo nga mesi juaj, po mirë më vlla, po na njëri për nesh për shkak që s'ka gjunofe. Po mund të ketë Allah, subhanallahu, mund të ketë në mesin tonë mirë që s'bën gjunofe, mund të ketë. Tani ne mos të hym na njërit në hak. Themi ky që nuk ka gjunofe, Allahu xhalla xhelaluhu i ngren gradët. I ngren gradët. Ai që s'ka gjunofe, nëse mund të ketë tillë, mos u bëj maraki themi se gjëja e parë që tregon se ti ke gjunofe është mendimi jot se unë jam pa gjunofe. Në momentin që njeriu i vën vetes vet notën 10, keni pa ju nxonës si të vëj notën vetes vet? S'ka. Notën i vën kush? Mësuesi. Mësuesi ynë është Allahu xhalla xhelalu. Ai do të na vëj notën ditën e gjykimit, ai do të na japi hakun, nëse ne nuk mund të japim hakun vetes tonë. Përkundazi, nëse ne do të kemi shumë mirë punët me Allahun, duhet mendojmë keq për veten tonë, themi vallahi nuk jemi në rregull. Edhe me të vërtetë kështu është vëllezër, nuk jemi në rregull. E njeriu nuk duhet mashtrohet nga ai namaz që bën, as nuk duhet mashtrohet nga agjërimi i tij. Sepse ka të bëme dhe të bëme. Ka namaz dhe namaz, ka agjërim dhe agjërim, ka Kur'an dhe Kur'an, ka dhikr dhe dhikr. Janë njësoj si dy malet ndryshme. Pa Allahu na bof që kur ta bëjmë një adhurim ta ndjejmë atë. Kjo është e rëndësishme, ta ndjesh me shpirt atë që duhet bën. Pra e para gjë me të cilën ty Allahu të pastron është kush? Adhurimi. Çdo adhurim që ti bën, Allahu vetëm se të pastron, ose ti ngren gradët. Dhe ka adhurime që edhe të pastron, edhe të jep sevap. Ka adhurime që edhe të pastron nga gjunahet, po edhe të jep sevap në të njëjtën kohë. Siç është sejdja, që edhe të fshin gjunahet, po edhe të ngren gradët. Siç është për shembull agjërimi, ai edhe të fshin gjunahet, edhe të ngren gradët, e kështu me radhë. Gjëja e dytë me cilën Allahu xhalla xhelalu e pastron njeriu në këtë botë është sprovat që i vijnë njeriu. Dikush sprovohet me smunje, kjo smunje bëhet sebeb që njeriu të pastrohet nga gjunofet e tij. Dikë sprovon Allahu me falimentim në biznes, dhe ky falimentim bëhet sebeb që Allahu t'ia fshin gjithë gjunofet që ka robi i tij. Dikë sprovon Allahu xhalla xhelalu me mos sukses në jetë. Si vjen marr, pra si çdo punë që nis dështimi i suksesshëm. Këtu nisi punë dështo, nisi punë tjetër dështo, bëj punë tjetër, Allahu është duke e pastruar robën e tij. Dikë Allahu xhalla xhelalu e sprovon në një mënyrë këtë ndryshe nga këto të parat, që është sprova që mund të vijë atij në familjen e tij. Mund të sjellë Zoti i gru, që mos e radh të hasmit. E ky shkreti i durueshëm e sillet mirë. E Allahu xhalla xhelalu për durimin e tij vetëm se e pastron. Ose mund ndodhe e kundërta, mund të jetë gruaja shumë e mirë, shumë e përkushtuar dhe i qellon një burr i çuditshëm, i cili me shoqëninë dhe me shokët është mashallah dhe kur vjen në shtëpi, për çdo gjë i bjerë mendja, vetëm për gruan nuk i bjerë mendja, edhe për fëmijët. Që edhe kur shkon në shtëpi rrim mas Facebookut dhe WhatsAppit, rrim mas mesazheve, rrim mas televizorit, tu pa emisione ku dëgjon etj. Ndërkohë që me shoqëninë thon ky rob si ky s'ka me sifraqen e tokës. Ky po të ishte koha Muhamedit sallallahu alajhi wasallam do të ishte për sahabëve. E kjo gru që i duron këtij burri, e duron me këtë burr Allahu xhalla xhelaluhu, ja fshin asaj gjunahe. Si tha pejgamberi alayhis salam, gjunovet që ju i boni, u a jep Zoti në shtëpinë tuaj. Se dikush ta si i bëhet, tha se s'po shkoja si herë mirë me gruan, gjithmonë zihemi. Pejgamberi tha, gjunovet që ju i boni, Zoti u a jep sprova në shtëpinë tuaj. Domethënë pikërisht ato lloj sprovash që ndodhen aty në shtëpi, Allahu të fshin ty gjunovet. Domethënë se ti nuk i ke punë të mirë me Zotin që s'po shkon punë të mirë ke shtëpia. Se ti kishe punë të mirë me Zotin, për këtë arsye thoshte njëri për burrave të motshëm, pasojat e gjunofeve të mia i shoh ke gruaja, kur bëjnë ai gjunof, e shoh ke gruaja, ma jep gruaja keq muhabetin, s'ma kthen mirë, ku dëgjon atje.
Ose i shoh thot ke kafsha, ka automjeti, ma e bëzot aty ke kafsha gjumë shqelma, apo bën në gjo, ndëmton me ku dëgjon e tjerë, do të thotë se pasohet e kujt, pasohet e gjinofëve. Dhe ka njerëz të tjerë që Zoti Allahu xhelalu i sprovon duke humbur postet që gëzojnë, ose duke rënë nga sytë e njerëzve. Deri dikur njerëzit e kanë vlerësuar për shkak gjinofeve bjerë nga njerëzit, nga sytë e njerëzve. Kush u bë se bëb gjinofet e tij? Allahu pa pastron këtë rob, pavarësisht se ne ndoshta nuk e kuptojmë apo ky vetë hiç nuk e kap muhabetin. Pa Allahu është duke pastruar atë faktikisht. Kështu që e sprovon Allahu xhelalu me sprova të tilla, ose e sprovon Allahu xhelalu me vdekje. Allahu na ruaj. Vdes dikush nga familjarët e tij, i vdes dikush nga fëmijët e tij, vdes dikush që ky e kanë shpirt dhe e kanë zemër, ose shok, ose mik, ose vëlla, ku dëgjon e tjerë, dhe kjo dhimbje që ky njeri i përjeton nuk është gjë tjetër, vetëm se fshirje e gjunafeve dhe mëkateve të tij. Vetëm se fshirje nga mëkatet dhe gjunafet që ky njeri ka bërë, Zoti i Madh po thjesht po e pastron. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Do t'ju sprovojmë ta Zoti me mangësi në jetën tuaja, në pasuritë tuaja, në fëmijët tuaj, në shnetin tuaj. Në mënyrë që Allahu të dallojë në mesin tuaj kush është duruesi, ai durueshmi i vërtet, se me llave i na gjithë durueshëm. Po kur të ndodh belaja çfarë thu? Kur të ndodh, jo mas 2 ditë, kur të ndodh, jo mas i viti, kur të ndodh, çfarë thon atë moment, aty po turin me lajket, çfarë do të thush? Në momentin që ti the elhamdulillah, u shkruaj iku ndërtu shtëpia në xhenet. E fitove. Në momentin që ti the bush më gjet mua çka kom bëu, ku ti kom bëu, po unë s'kom bëu gjë. Iku. Po thotë mas i ore elhamdulillah, caktimi i Allahut. Ore çfarë thën atë moment? Atë moment. ماذا قال عبدي لما قبضتم فلذة كبده. Tha çfarë tha robi im kur ja morët atë shpirtin, kur ja morët shpirtin pjesës së trupit të tij dhe të shpirtit të tij. Fëmin. Qala alhamdulillah, tha me lajket o Zot, tha alhamdulillah. Ubnu li abdi bejten fil janna wa sammuhu bejt alhamd. Ndërtojeni robët tim një shtëpi në xhenet, një kështjell, një pallat në xhenet dhe quajini atë shtëpia apo kështjella e falënderimit të Allahut xhelalu. Pra mund të jetë pastrimi nëpërmjet fatkeqësive, nëpërmjet këqijave që i ndodhin njeriu në këtë botë, Allahu xhelalu thjesht e pastron robën e tij. E nëse njeriu i shlyn gjunofet e tij me këto që ne tham, elhamdulillah. Mas kësaj punën kam rishku marrë dhe mirë. Në qoftë se njeriu nuk i shlyn akoma, mbetet një formë tjetër që Allahu xhelalu e pastron robën e tij. E kjo mënyrë pastrimi unë kam quajtur madje në thonjza, që mos na e mori dikush për kapital, kam zhiku i Zotit në këtë botë. Ose shfryrja e xhehenemit në këtë botë. E kush është? Tobja dhe pendimi. E pse me e quajt kështu? Me e quajt kështu o vëllezër sepse tobja dhe pendimi kanë në vetvete keqardhjen. Ka dhimbje brenda. Dhe nuk quhet tobja tobe, po nuk pati mrena keqardhjen dhe dhimbjen për atë që ke bërë. Kur njeriu ndjen keqardhje dhe dhimbje për atë që ka bërë, për mangësit, për tmetat, për taksiratet e veta, ky quhet pendim. Ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, innamat tawbatu nadam. Pendimi nuk është gjë tjetër vetëm se të ndjesh keqardhje për atë që ke bërë. Në momentin që njeriu ndjen keqardhje për atë që ka bërë, edhe po nuk tha o Zot më fal, po ndjeu, po i dhimbti shpirti për atë që ka bërë, ky quhet pendim. Ky është pendimi i vërtet. Keqardhja kur të dhem shpirti për gjunofin që ke bërë, do më thonë se ti je pendu. Dhe ky është pastrim që Allahu xhelalu i jep robit në këtë botë. Po pse e jep Allahu? Ka thonë Allahu xhelalu për pendimin në Kur'an, thumma taba alejhim liyatubu. E më pas Zoti u aqeli derën e pendimit dhe ata u penduan. Që do më thonë?
Kur robi thot, o Zot, më fal. O Allah, pendohem tek ti për çka kam bërë deri më sot. Kjo fjala e njeriu faktikisht është nga Zoti i Madh. Për këtë arsye Allahu xhallal xhelalu e ka quajtur veten e tij Tawwab, pendim pranuesi. Në momentin që ty Zoti të inspiron pendimin, ti mos u bëj vezves, më thuna, a ma ka pranu Zoti mua apo jo? Nuk e di, nuk jam i qetë. Zoti thot ti pendohu. Puna e robit kush është? Të pendohet, kaq. Dhe në momentin që ty Zoti të çon deri tek pendimi, ti je i sigurt se nuk ka çu deri tek pendimi vetëm se ai ka vendosur të ta pranojë pendimin. Se po të kishte vendosur Allahu xhallal xhelalu që mos ta pranojë ty pendimin, nuk kishte çu ke pendimi. Thumme tabe alejhim lijetubu, e më pas Zoti i inspiroi që të pendohen dhe u pranoi pendimin. Pra ti në momentin që pendohesh, në momentin që thua o Zot më fal, o Zot më fal, çohesh notën, dhe o Zot më fal, o Zot më fal, o Zot më fal. Do më thonë se kjo çuarje, ky pendim, kjo dhimbje shpirti, në momentin që ti je në sejdë, o Zot më fal, o Zot më fal, o Zot, në momentin që ti shfaq pendim, ai ta ka inspiruar ty këtë gjë, Allahu ta ka mundsuar këtë gjë. E ai që ta mundsoi ka marrë përsipër që ti vetëm ta shprehësh se pjesa tjetër i takon Allahut xhallal xhelalu. Po mirë, nëse dikush s'e kanë pastruar gjithë këto gjona, as me pendimin nuk e ka bërë pendimin ashtu siç duhet, sepse pendimi normalisht është kaq i thjeshtë, po normalisht ka edhe disa norma tjera që duhen plotësuar që pendimi të jetë pendim tamam, domethënë. Atëherë kanë thonë ulemat dhe dietarët, nëse i mbetet gjë njeriu pa e shlyer akoma, Allahu xhallal xhelaluhu i jep sprov agonin e vdekjes. Hekën. Për këtë arsye, nëse e shef një njeri që vun në shtatin e vdekjes, mos thuaj as pa i del shpirti, as sa robi keq ka qenë. As sa ka vujt. Ndoshta Allahu për atë është duke bërë pastrimin e fundit. Prandaj dhe ja zgjat Allahu xhallal xhelaluhu. Se ndoshta është duke bërë atë pastrimin e fundit. Ndoshta edhe kjo që qefi jote dhe qeshmja jote qeni, sa ka, edhe kjo jote ati i shërben për t'ju fshi gjunahet, ai pastrohet me fjalën tatë ti ngarkohesh me gjunofet e tij. Mund të jetë kjo e folmja jote në këtë mënyrë se bën që ai lirohet të ti ngarkohesh. Për këtë arsye ka thënë dietarët e Islamit, nuk është hekja në vdekje argument se Zoti nuk e don fort robin e tij. Nuk është argument. Ka njerëz që s'kan lidhje fare me fenë dhe me besimin, vdesin rahat fare, pa vujt hiç. Po çfarë do të thonë se Zoti ju do të mirë atë? Jo, Allahu do që mos të vujt në këtë botë, se i pret gjë tjetër në ahiret. I lehtëson Allahu nga çdo dhimbje në këtë botë, se Allahu ka përgatitur për ata diçka shumë të rëndë në botën tjetër. Se nuk t'i jep Zoti të dyja, vëllezër, nuk t'i jep Zoti të dyja. Mirë në këtë botë, e mirë në botën tjetër, s'ka. Do të vush ke njëna për tyne. Kështu që më mirë me vujt robi këtu, se sa me vujt në ahiret. A mo ti mos e kërko. Mos thuaj Zot, po pata për të vujt atje më jep këtu. Mos e thuaj këtë gjë. Po çfarë të them? Thuaj Zot, më fal. Se njëri për sahabëve, për shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, duke i kuptuar mirë këto gjëra për të cilat po flasim ne, kishte bëj ditë dua. Kishte thonë, "O Allahu Zotim, nëse unë meritoj diçka në botën tjetër, më jep në këtë botë, më laj në këtë botë." Osmu. Një ditë, 2 ditë, 3 ditë, 4 ditë, ishte pranu duaja o vëllezër. 5 ditë, 6 ditë, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tha pejgamberi, ku është filoni? Tha në pejgamberi Zotit, nuk e dim se çfarë ka, se filani ka 15 ditë që ka zonë shtratin. Tha pejgamberi se do të ketë 9 diçka. Tha do të ketë 9 diçka. Ç'është kjo 15 ditë pa luajtur shtratin? Ai ishte mirë. Çka ka bova ki? Dhe i shkon pejgamberi sa, se mi thotë o filan, po. Thot çfarë ke? I thot po pejgamberi Zotit, s'mund pa qef. Thot pejgamberi çka ke thon? S'mund të thosh te pejgamberit kështu. Kat, se di çka ka ndodhur. Tha pejgamberi sa çka ke thon? Pejgamberi fliste nëpërmjet kujt? Nëpërmjet Allahut xhallahu xhallahu. Tha pejgamberi Zotit kom bëj duaj. Tha çfarë duaj ke bën? Tha kam thon o Allahu Zotim, nëse kam diçka për ta vujt në ahiret më jep në këtë botë. Tha pejgamberi mos bëni kështu lutjesh herë tjetër. Mos bëni kështu lutjesh herë tjetër. Po si të themi, o Allah, inni es'aluka al-'afwa wal-'afiyah, o Allah më ruaj, më shpëto nga gjunat dhe nga mëkatet.
E nëse bëj gjunahe dhe mëkate, mi fal, edhe pastro për gjurmëve që lejnë gjunahet dhe mëkate. Atëherë le të kthehemi. Mund të jetë pastrimi i njeriu me agoninë e vdekjes. Mund të jetë me agoninë e vdekjes. Për këtë arsye kur u fut Abdullah ibn Mesudit tek pejgamberi sa se e pa tu vujt në smunin e vdekjes, në agoninë e vdekjes, tha pejgamberi i Zotit, tha Allah Allah, tha pejgamberi i Zotit, edhe ti vuke në agoninë e vdekjes, ti pejgamberi i Zotit, dashmi i Zotit, tu vujt në agoninë e vdekjes, tha pejgamberi sa se inni la u'akku ka rajulain minkum. Tha unë e kam agoninë e vdekjes sa dy fishi i një besimtari të thjesht. Ndërkohë që pejgamberi sa se çka ka thonë Zoti për të? Çka ka thonë? Inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Ne të dham ty o Muhammed çlirimin e madh, çlirimin e Mekës, se Zoti ti ka fal të gjitha gjunat që ke bërë dhe që do të bësh. Megjithatë, agonia ishte agoni. Thot nëna e besimtarëve Aisha radhiyallahu ta'ala anha, e lagja mizvakun me ujë edhe ja fusja në gojë pejgamberit sa në agoninë e vdekjes. Sallallahu alaihi wasallam. Pra mund të jetë pastrimi i njeriu me agoninë e vdekjes. Edhe nëse njeriu pastrohet me agoninë e vdekjes, elhamdulillah. Po nëse nuk pastrohet me agoninë e vdekjes, ka met edhe diçka, i jepet edhe një shans i fundit që quhet La ilaha illallah. Po e tha, në momentet e fundit të jetës tij, Allahu xhalla xhelalu ja zbardh gjithçka çfarë ka bërë më përpara. Ky njeri, nëse e thot shahadetin la ilaha illallah, në momentin e fundit të jetës tij, çdo gjë që do të vi pas këtij momenti për këtë njeri do të jetë nur, dritë, marrësi dhe bekim, s'ka vujtje për këtë njeri. Allahu na bëf për aty në njerëzve që në ato momente të fundit të jetës tonë na japi Zoti fuqi, e të na japi Zoti sukses që ta themi fjalën la ilaha illallah. Amin. Po nëse njeriu nuk e thot këtë fjalë dhe janë fshi gjunohet me agoninë e vdekjes, çdo gjë do të shkojë mirë prap. Po nëse njeriu nuk e thot këtë fjalë dhe nuk janë fshi gjunohet me agoninë e vdekjes, ka një pastrim tjetër, që është pastrimi në varr quhet. Pastrimi në varr. A keni dëgjuar ju, normalisht çdo besimtar musliman ka dëgjuar që në varr ka edhe shpërblim, edhe ndëshkim. Dhe kjo është një pyetje që neve shpesh na bën musliman dhe na thon, po mirë vëlla, muslimani i cili është për shembull në botën tjetër për xhenetlive, në varr si do të kaloj? Ka për ta vujt varrin apo themi varr se si i ka punët me gjunahet. Nëse ja ka fshi Zoti gjunahet me këta që ne përmendëm, në varr ka për të kaluar mirë. Allahu na bëf për këtyre njerëzve. Amin. E nëse ky njeri ka gjunahe pa shlyer akoma, do të vujë në varrin e tij. Edhe vujtja e tij në varrin e tij shërben si çlirim, si pastrim për gjunahet e tij. Pra mund vujë njeriu në varr, e kur del ditë e gjykimit del pa asnjë mëkate të gjunahe. Po mund ndodhi edhe ajo gjëra tjetër, që njeriu vun në varrin e tij pa aq shumë e ka nxjerrë veten e vet, saqë edhe kur del në botën tjetër kanë më të dallgjona pa u shly. Allahu na ruaj. Allahu na ruaj. Nuk ka gjë më të keqe se dash përpara Zotit i nxim nga gjunahet. Allahu na ruaj. E gjunahet në botën tjetër si përkthehen? Përkthehen me mungesë drite, Allahu na ruaj. Me mungesë nuri. Pra njeriu pa gjunahe dhe njeriu i pastër e ka dritën e fortë dhe i kalon procedurat e ditës gjykimit me shpejtësi dhe nuk vun, e ai njeri i cili ka gjunahe dhe probleme, nuri dhe drita e tij ditën e gjykimit kanë probleme, e si pasojë i vonohen procedurat e ditës gjykimit. Allahu mos na bëj për këtyre njerëzve. E nëse njeriu del përpara Allahut në botën tjetër dhe akoma ka probleme, atëherë ka një mënyrë tjetër që Allahu xhelalu e pastron robën e tij në ditën e gjykimit, që janë sprovat që mund përjetojë njeriu ditën e gjykimit. Ka njerëz që do të përjetojnë sprova ditën e gjykimit. Dhe këto sprova që ai përjeton ditën e gjykimit janë si një lloj pastrimi dhe shpërlarje për gjunahet e tij. Po mirë, nëse i kalon të gjitha procedurat e ditës së gjykimit dhe prap i kanë mbet probleme dhe vuajtje. Atëherë mbetet një mundësi tjetër që ky njeri të shpëtojë. Kush është kjo mundësi? Shefaati. Pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam
do të ndërmjetësoj për ummetin e tij. Po do të ndërmjetësoj për gjunafçarët? Po, edhe për gjunafçarët. Madje një hadith çfarë tha? Ndërmjetësimi në ditën e gjykimit do të jetë për ata që kanë bërë gjunahe të mëdha. Po për ata që kanë bërë gjunahe të vogla, ato s'ka dyshim që do t'i përfshijë shefati Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Po edhe ata që kanë bërë gjunahe të mëdha do t'i përfshijë shefati Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Shefati i besimtarëve, besimtarë për njëri tjetrin do të bëjnë shefat. Me lajket për besimtarët do të bëjnë shefat. A pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për besimtarët do të bëjë shefat? Allahu xhalla xhelalu për besimtarët do të bëjë shefat. Do të vijë një moment që Allahu xhalla xhelalu ditën e gjykimit do të thotë, ndërmjetësuan besimtarët për njëri tjetrin, ndërmjetësuan me lajket për besimtarët, ndërmjetësuan profetët për besimtarët, tani ka mbetur shefati im, shefati Allahu xhalla xhelalu. E Allahu xhalla xhelalu mbush disa grushta nga zjarri i xhenemit me njerëz dhe i fut direkt në xhenet. Atë mbetet alternativa e shefatit. E nëse nuk e kap njeriu as shefati, atëherë i mbetet një alternativë që quhet derdhja e mëshirës Allahut mbi robën e tij. Po do të ketë njerëz që nuk kanë pastruar me gjithë këto procedura, kanë mbet akoma të papastruar, po nuk i ka kap lista shefatit, nuk i ka kap procedura shefatit, atë këta njerëz mbeten përballë asaj që quhet mëshira e Allahut xhallahu xhallahu. Ka njerëz që do dalin përpara Allahut me gjuna. E Allahu xhallahu xhallahu do të vijë një moment do të thotë robët vet, o robim, siç tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ma minkum illa wasayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman. Nuk ka njëri për ju që s'ka për të folur me Zotin ditën e gjykimit. Subhanallah. Vetëm kjo fjali është e mjaftueshme që ne t'i vëjmë gishtin kokës. Vetëm kjo fjali. Nuk ka njëri për ju që s'ka për të folur me Zotin e tij ditën e gjykimit. Ndërmjet ti dhe Zotit ti nuk do të ketë përkthyes. Fa yadau alayhi sitarahu. E Zoti derdh mbas robit ti perden, edhe je vetëm ti me Allahun xhallahu xhallahu. Vetëm ta menosh këtë takim, kjo duhet bëj ty shumë korrekt në këtë botë. Ej, ka vërtet një moment që ke për të qenë vetëm ti me Zotin ta, tek për tek, subhanallah. Vetëm kjo duhet, vetëm këtë, sikur të menoshim ne nga Islami, sikur ne nga feja e Zotit, vetëm këtë moment kuptojmë mirë për Zotin që nuk ka Zot tjetër përveç tij, do të ishte rregulluar jeta jonë. Nuk do të kishim asnjë probleme, as në namazin sabah që e falim mas lindjes diellit, as nuk do të kishim probleme me këtë apo me atë, apo me atë, apo me atë, apo me atë. Hiç fare. Vetëm me menu këtë moment. Momenti kur do të jesh vetëm ti dhe Zoti yt, tek për tek. E Allahu xhallahu xhelalu i përmend robit të tij ca gjona nga kjo botë. Thotë robi, a më mend thot atë ditë kur ke bëu kështu? A më mend thot atë ditë kur ke fol kështu? Dhe i përmend thot pejgamberi sa sem, i thotë i përmend robit ca gjunofe të vogla. Dhe robi duke i pranuar Zot, po Zot ashtu është, po Zoti im ashtu është, po Zoti im ashtu është. Robi ndërkohë që i përgjigjet Zotit i thot po Zoti im ashtu është, thot me veten e vet, kur këto të vogla të Zotit po më përmend, po kur të filloj Zoti im me përmend ato të mëdha, po me vete ky kështu. I thot Allahu xhalla xhelaluhu, o robi, to gjinovet i kam lunë në dynja, s'ti ka ditë kush. Edhe unë po t'i mbuloj këtu sot në këtë botë, edhe vetëm që po t'i mbuloj, po do t'i kthej sevap dhe shpërblim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Në atë moment, robi kur e merr këtë lajm të mirë nga Zoti i gjithësisë, i largohet perdja edhe bën që me hik. E nuk ikën, po kthehet edhe herë ke Zoti, thotë o Zot, haj thot Allahu xhalla xhelalu. Kam disa gjunove të mëdha që nuk më përmend fare. Allahu Akbar. Thot o Zotim, po janë disa gjunove që s'mi përmend fare, ti përmend sa të vogla, po unë kam bëhet ata të mëdha. Me kuptimin, mirë këto të voglat më ktheven në sevap, po më ato të mëdha çfarë do bëhet, ato nuk kthesh ato në sevap. Edhe qeshi pejgamberi sa sa kur e tregoi këtë ngjarje në ditën e gjykimit. Po nëse nuk ndodh kjo, dhe njeriu nuk pastrohet edhe me këtë lloj situate, atëherë mbetet një pastrim tjetër që lut Allahun që asnjëri prej nesh mos jetë pjesë e këtij lloj pastrimi. Pastrimi me zjarr xhenemit, Zoti më. Do të ketë për njerëzve besimtarë që do të përfundojnë në zjarr xhenemit. Pse? Do të vujnë ato gjona që nuk i kanë la dot në dynja. As nuk i kanë la me agoninë e vdekjes, as nuk i kanë la dot
me jetën e varrit, as nuk i kanë larë me sprovat e ditës së gjykimit, as nuk i kanë larë me shefat, as nuk i kanë larë me takimin, atë mbetet një pastrim që quhet pastrimi i xhehenemit. Allahu na ruaj. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu xhalla xhelalu ja ka bërë haram zjarrit të xhehenemit që të tres ata njerëz që i kanë rënë sejdë Allahut në këtë botë. Vendet e sejdës do të jenë siç i ka bënë ju në këtë botë. Sepse do të ndodhi një ngjarje në xhenet. Do të ndodhi një ngjarje në xhenet. Do t'i thonë besimtarët Allahut, masi të futen në xhenet dhe sigurohen besimtarët për veten e vet, gjejnë vendin e vet, shtëpinë e vet, adresën e vet. I kërkojnë besimtarët një takim Allahut, i thonë o Allah, duam një takim. Dhe ju vjen Zoti në takim. Subhanallah, la ilaha illallah. Thonë o Allah, o Zoti ynë. Ne thonë o Zoti gjetëm çfarë na ke premtuar dhe jemi të kënaqur për atë që ti na ke dhënë. Mirë po o Zoti ynë. Në dynja kemi pas sa vëllezër që faleshin me ne, agjëroheshin me ne, bëshin punë të mira me ne, po s'po i shohim në xhenet. Thot Allahu xhalla xhelaluhu, ata janë robët e mi që po i pastrojmë në zjarr xhehenemi për disa kohë, po përfundimi i tyre do të jetë xheneti. Ja vllazëria për hir të Allahut, dëgjojeni çfarë thot vllaznia për hir të Zotit, dashuria për hir të Zotit. Thonë o Allah o Zoti ynë, neve nuk na bëhet marr xheneti pa i pa dhe vëllezërit tonë xhenet. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. O Allah o Zoti ynë, neve nuk na bëhet marr xheneti pa i pas dhe vëllezërit tonë xhenet. Thot Allahu xhalla xhelaluhu, do të vinë ata në xhenet, po do të kalojnë ca kohë në xhenem. Thonë këto besimtarët, o Allah o Zoti ynë, nuk na bëhet marr xheneti derisa të shohim vëllezërit tanë në xhenet. Thot Allahu, do të vinë robët e mi në xhenet, do të vinë, po do të vujnë ca kohë për pastrim. E kështu ata i flasin Allahut dhe Allahu i flet atyne derisa të thot Allahu, shkoni në xhenem dhe merrni vëllezërit e tuaj nga zjarri i xhehenemit dhe futeni në xhenet. Allahu ekber. Allahu ekber. Kështu që bëj sa më shumë vëlla në besim, vëllezër në besim, se ndoshta do duhen atë ditë ju bjerë mendja për ty dhe thonë o Zot, filonin e kena pas parë për herë në xhami, agjeronte me ne, bonte punë të mira me ne, po s'po e shohim xhenet. Shto vëllezërit e mirë, se vëllezërit e mirë nuk të humbin në botën tjetër. Ka thënë Zoti në Kur'an, al akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din adu illa al muttaqin. Të dashurit dhe miqt në ahiret do të jenë armiq njëri tjetrit. Kush e kushtja hudhi? Përveç njerëzve të mirë devotshëm. Dashuria dhe vllaznia mes tyre nuk do të humbi as ditën e gjykimit, as nuk ka për të humbur në xhenet. Lutë Allahun e Madh Zotin e gjithësisë që të na bëjë vëllezër të dashur për hir të Tij. Lutë Allahun e Madh Zotin e gjithësisë që po nuk e pam njëri tjetrin në xhenet, i themi Allahut, o Allah Zoti ynë, po filoni falej me ne, rrinte me ne, o Allah nuk na bëhet marr xheneti derisa ta morim vllajën ton në xhenet. Zoti na fal, Zoti na mëshiroft, Allahu na pastroft me mëshirën e Tij, me mirësitë e Tij, e Allahu xhalla xhelalu na ruajt nga sprovat e agonisë së vdekjes, nga sprovat e jetës varrit, nga sprovat e ditës gjykimit, e na ruajt Zoti i Madh nga sprova e pastrimit me zjarr xhehenemi. Amin. Amin, amin, walhamdulillahi rabbil alamin. E sfundi e falenderoj edhe një herë hoxhën e nderuar Ahmedin, i cili u bë sebeb për këtë takim dhe për këtë tubim, dhe vëllezërit e tjerë, falenderoj dhe hoxhën Florin që ishte këtu prezent me ne sot. Zoti ju nderoft edhe ju shpërbleft juve që patët durim dhe sabër, se thonë ai që flet e ka më të lehtë, ndërsa ai që dëgjon është në sprovë. Kështu që Zoti ju shpërbleft me të mirë, Zoti ju nderoft, e Allahu xhalla xhelalu siç na ka bashkuar në këtë vend, në këtë xhami të fshatit Gjepal, na bashkoi Allahu xhalla xhelalu në hijen e arshit të Zotit ditën e gjykimit, e të na bashkoi Allahu xhalla xhelalu në xhenetet e tij më të mira, në xhenetin Firdaus. Amin.
Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa natubu ilayk. Zoti ju shpërblet me xhenet.